Në fshatin Oqish gjendet shtëpia me flamura jo e adetarve Jovan dhe Marigo Posjo, grua se cila ka shëndisur flamurin e pavarësisë së Shqipërisë. Në këtë datë shënuar për historinë e popullit shqiptar, pikërisht në 110 vitorin e shpalljes së pavarësisë, shtëpia muzeu Marigo Posjos, qendistare së flamurit, e cila ndodhet në fshatin Hoçish të bashkisë të Vollit, tashmë do të jetë një muzej hapur për të gjithë interesuarit për të njohur me historinë e jetës së saj. Materialet të ndryshme janë të publikuara tashmë në këtë shtëpi muze. Në këtë shtëpi, çifti Posjo jetoi për disa vite me radhë, ndërsa patën një aktivitet të gjerë në fushën e patriotizmit. Çifti u vendos për të jetuar më pas në qytetin e Vlorës. Marigoja shkruante dhe botonte në shtypin e kohës, ndërsa shkruante dhe poezi. Për vetë faktin se kontributi i tyre ishte i çmuar, pasardhësja e rilindasve, Violeta Pojani, mori iniciativën për ta kthyer këtë shtëpi në një muze, duke gjetur edhe mbështetjen e institucioneve. Është krenariti është pasardhëse e një familje që ka kontribuar kaq shumë për këtë vend, thot Violeta. Unë jam shumë e kënaqur që ngjallëm kujtim, edhe njëherë kujtimin e kësaj patriote me zëmër të madhe, e kësaj patriote që sakrifikoi çdo gjë për kombin. Është adetare me një zëmër shumë të madhe, jo vetëm ajo, por edhe i shoqi i saj Jovani. Ishte një patriot, delegat i shpalljes së pavarësisë në Vlorë. Marigoja aktiviteti i saj është i gjithanshëm, në të gjitha fushat. Ajo ka qenë antare e Komitetit të Fshekë të Vlorës. Në një grup adetarësh ku bënte pjesë vetë Marigoja, ku vareshin fatet e kombit. Ajo ka qenë gazetare e gazetës Shpresë e Kombit, e para gazete grua shqiptare, që luftonte për shkollimin, emancipimin dhe lartësimin e femrës shqiptare. Marigoja ka hapur shkollën e para shqipe të vashave në Vlorë. Ajo është përpjekur me mish e me shpirtë që vajzat të shkolloheshin, të zinin vendin e tyre në shoqëri, të ishin të zonjat për çdo gjë, të ishin të sakrifikonin çdo gjë për kombin e tyre. Marigoja është një figurë e shquar patriotike. Këto foto në këtë muze flasin vetë për jetën, veprë, jo vetëm të Marigosë, por të gjithë familjes. E gjithë familja ishte në shërbim të kombit. Marigoja, Jovani dhe katër fëmijët e saj kanë dhënë kaq shumë për kombin sa është e pa shlyer. Ata janë përpjekur në çdo moment që të sillin të rena, të sillin të rena, të sillin përparimin, shkollimin. Ditën e flamurit i theshte nënës time që nxirre të shenjtin në dritare dhe përlotej për këtë ditë. Do me thënë flamuri për ta ishte një gjë shumë e madhe. Për të gjithë këto merita, Marigoja ka marrë dy medalje, ka marrë medaljen e për punë të palodhë patriotike, për emancipimin e gruas, është dekoruar me medaljen e flamurit, për atë që i la kombit, simbolin, flamurin gjenë më të shtrejnëtë. Historiani njohur Niko Kotherja, i cili është kujdesur posaçërisht për sigurimin e një sërë materialesh arkivore e dokumentash të ndryshme, thotë se pas një pune disa vjeçare kërkimore, sosjellin këtë ambient muzeal, i cili inaugurohet në këtë ditë të shënuar. Në këtë 110 vjetor të çelim të inaugurojmë ambientet e kësaj shtëpie në aspektin e tyre muzeal. Pra, kemi bërë të mundur pasyrimin e aktivitetit jo vetëm të familjes Posio, por edhe më gjerëse aq, përmes dokumenteve, përmes materialeve të ndryshme arkivore që një pjesë e mirë e tyre dalin dhe shfaqen për herë të parë, dhe theksuar që kjo është një ekspozitë e përhershme, pra jo e përkohshme që do gjendet në këtë shtëpi, dhe kushdo vizitor dhe njëri i interesuar duhet që ta vizitojë këtë shtëpi. Unë e kam thënë edhe herë të tjera më përpara që nuk duhet të ketë shqiptar i cili të mos shkelë të mos vizitoj shtëpinë e qendistares të flamurit. Aq më shumë në këtë moment kur kemi të paraqitura materiale të cilat janë të kërkuara në për arkiva brenda apo edhe jashtë vendit. Kemi imazhe fotografike që dalin për të parë, kemi interesante aktivitetin e fëmijëve të çiftit Jovan dhe Marigo Posio, aktivitetin që ata kanë patur për funksion të lëvizjes patriotike shqiptare, por se në moshë të re, ata kanë mundur që të kontribuojnë qoftë në tolla, qoftë me shkrime të ndryshme për lëvizjen patriotike shqiptare dhe për emancipimin e gruas shqiptare.
Interesante që do të përmend tjetër është momenti i ndërtimit të dy gjenealogjive, të cilat kanë kërkuar shumë kohë dhe shumë kërkime në lidhje me gjenealogjinë e Jovan Posios, pra nga paraardhësit e tij, dhe duke vijuar më pas me gjenealogjinë e familjes të Marrigos, nga ana e nënës së saj dhe nga ana e babait të saj. Ku kjo gjenealogji na shfaq lidhjet familjare shumë të ngushta, pra të themi kushin të parë nipërmbesa të shumë prej figurave të shquara të rilindjes kombëtare shqiptare. Spiridon Ilo dhe Dimitri Zografi janë kushërinjtë e parë të Marrigos. Tefta Tash Kokoça vjen përsëri shpinjolle e kësaj familje. Dimitri Tërmano, një nga përfaqësuesit e Korçës në konferencën e paqes në Paris në vitin 1919, është përsëri kushëri i parë i Marrigos. Dhe shumë figura të tjera, të cilat ne kemi shpalosur në një stend të veçantë, ku ata kanë ardhur dhe me imazhet e tyre, por njëkohësisht dhe me lidhjet që kanë mes njëri tjetrit. Dhe dalja në dritë e këtyre gjenealogjive bën të mundur që ne të kuptojmë se çfarë ka ndodhur në Shqipëri atë kohë. Veç dokumentave të ndryshme, në këtë shtëpi ekspozohen edhe elementë gjallë të jetës së Marrigo Posios. Të gjitha faktet historike të ekspozuara tashmë në këtë shtëpi muze do të jenë të vizitueshme për të gjithë.